Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Zotit Mshirusit, Mshirbërsit, Mshirplotit Falenderimi i takon Zotit të botve Ato e madhëran që ka në tokë e që ka në qjej Ajo është i gjithë pushtetëshmi Absoluti Salavate dhe selame toni a dërgoj më të mirit të njërzis Muhammed Mustafas Familjes të, të ti të pastër dhe zhokve të ti besnik të dashur besimtar, të ndërrua shtetar të Kosovës, blëzër e motra. Kam derin që sot në këtë natë të madhe, në natën e fitër bajramit, të, të drejtohem të gjithë besimtarve musliman me rasin e përfundimit të muaj të bekuar të Ramazanit, gjatë të cilit besimtarët për mes agjërimit plëtsua një kusht të besimit, me përkushtim lutja i badete, solidaritet e bamirësi, Mbështetje për të tjerët dhe ndjeshmëri të veçantë për të gjithë pa dallim. Sonte në kohën e iftarit, besimtarët përmbyllin muin e agjërimit. Shijoin mirësitë e natës së madhe të Bajramit dhe bëhen gati ta përjetojnë madhështinë e festës së si Fitër Bajramit. Festë kjo që troket tek të gjitha shtresat e popullatës me porosi e mesazhe të ngrohta, gjithnjë në funksion të afërimit me rahmetin e kryusit të gjithsis, i cili për agjërimin ka premtuar shpërblem të veçantë. Agjërimi gjërimi ishte i badet si që përjetuam edhe në këtë muaj që në të gjitha dimensionit e ti shprejhë për kushtimin, dhe vëtë shmerin, bindjen e sakrificen për kryusin. Bëri që shëqëria të jetë më e socializuar, të jemi më pranjëri tjetët, të mbështesim e të jemi pranë prindërve, vëllëzërve, parefisit e komunitetit, gjë që besimtarin, por edhe komunitetin e ndërgjeqësën dhe pisnikron për misionin e ti në këtë botë. Vlëzër e motra, pas dy viteve të shkuara që i kaluam në përbali me pandemin COVID-19, kësaj radhe falë zotit të madhruar Ramazanin që po e përmbyllim dhe festën e fitër bajramit nga e cila në ndajnë në vetëm dhe pakor, e shijuam pa masa kufizuse, rikëthujem atmosferën e Ramazanit në shtëpi tona, bëm namaz e ibadete në për gjami tona, anë e kënë vendit, vizituam njëri tjetrin me një fjalë, shjuam mirësi të Ramazanit, ashtu si që meritojnë në muaj i bekuar. Dash zoti, që të mos përbale më me masa kufizuse, që cilat të qenë të do mos doshme, por kryua një lojt distance në dërmjet nesh. Në këtë natë të madhe, në prak të feste së bajramit, lutemi e angazhohemi që në botë të mbretroj pacja, mirë kuptimi, harmonia e solidariteti. Në këtë natë të bekuar, kërkohet nga ne ta avlerësoj misionin i njeriut që e ka në këtë botë, duke ruaj të një ekui liber në dërmjet shpirtërores e materiales, në kohën që pëjetojme njërzime si kur ka harruar vlerat shpirtërore, duke bërë kështu shëqërin më materialiste, realitet ky që ka sjell konflikte, gjakderdhje, dëbime, shkatrime në tokë. Edhe në këtë natë në prag të Fitër Bajramit, kur ne po përgatitemi për të festuar në shumë vende të, të botës, njerëzimi po kalon ditë të vështira me trazira e konflikte, nga të cilat po pësojnë qytetarët e pafajshëm. Këju ju si ju ne do paqen, e do qetësinë, e do mirëqenien dhe sigurinë. Në prag të festës së Fitër Bayramit, lutim Zotin që kudo në botë, të mos ketë trazira, të mbëretroj paqja, siguria dhe mëshirënia për të gjithë. motra, ashtu si në tërë botën muslimane, festa e Fitër Bayramit është dër festat më të dashura, më familjare e më popullore. Është rresuar thellë identitetin dhe kulturën e popullit tonë. Ta presim fitër bajramin të ljumë, tërsepse kemi kryëri batë detin a gjërimit, të gëzuar me familjet e farefisin ton, duke qenë gjithë një të dobishëm për komunitetin e vendin ton. Ti kujtojmë ata që kanë shkuar për anesh nga kjo dënja, ta respektojmë njëri tjetrin të jemi pra natyre që ka nevoj për ne, sepse kjo fest bartë në vete dhe solidaritetin bëmërsin e mbitë gjitha unitetin e harmonin. Vlazër e motra, duke lutur Zotin që ta ketë pranuar agjërimin, lutjet, ibadetet dhe veprat tona të mira. Kudo që jeni, ju përgëzoj e ju uroj të gjithëve festën e Fitr Bajramit. Me hajër e me të mira në qoftë festa e Fitr Bajramit.